Zeqir Mustafaj 9 vite më parë vendosi të heqë dorë nga profesioni ekonomistit për të bërë fremer. Pasi bëri mirë llogarit, ekonomisti në moshën 50 vjeçare vendosi të hapë fermën me dhi alpine. Sipas tij, mishi gjysë gjallë dhe qumshti i dhis do të sillte më tepër të ardhurë se puna e ekonomistit. Vite rrotës së vendit nuk janë për regjim stallor, janë për kullosa. Edhe kanë rendiment të ulët shumë. Kjo quhet racë alpine, është franceze, kanë rendiment është dhi për qumsht dhe për mish. Këta rendimentin në atje në vendin origjinës e ka 900 litra për krerë mesatare. Kurse unë kam arrit dhejtë 700 litra. Kërkesa për ushqim cilësor, fermerit i garanton tregun me çmimin që ai dëshiron. Por realitetin ushqimin e duen gjithë. Gjithë kanë nevojë për ushqim. Edhe ushqimet në gjitha dyqanet ku shef, fatkesisht shef shumë ushqime që nuk janë shumë naturale. Edhe thashtet mëse provoj. Njerëzit kanë nevoj. Mirë shkojnë, në thënë vërtete, sepse unë kam edhe dyqanet që i shes vetë produktet e mija. Nuk i qajtet e tjere. Sa e shet një liter qumë? Një liter qumë është e shes 220 lek. Duke par interesin e lartë për prodhimet blektoriale, Zeqiri thotë se nga 200 krer, kjo stall do të dyfishoj numrin e të imtave. Do të aziroj firmen, do të ashtoj numrin e krerve, po jo me fut gjatë tjera. Ne jemi çfarë ham, ky mendim, Zeqiri në bëri që pas blekëtoris, fermen e ti të aziroj edhe me produktet e prodhimeve bujësore. Unë kam rrëth 5 hektarë të këtu, që një pjesë është me perime, me miser, me lullë dili, me shalqi, pjepër, dhe kam edhe 500 rroj ulli. Dhe dhe më thonë që njerëzit që vinë për të blerë këtu, ka mundësi me blerë gjitha gjerat. Se prodhimet ato blektoralet i patë poshtë me qumshtin, me kosin, me gjathin, me gjizen. Atëherë edhe këtu, perimet. Edhe pse hoqi dorë nga profesioni pas 30 vitesh eksperiencë, ferma, Zeqiri t'i jep më tepër kënaqësi dhe liri se puna që bënte dikur në zyrë.